Përpara se Komisioni Zgjedhor të shpallte rezultatet e zgjedhjeve presidenciale në Mal të Zi, dy kandidatët për president zituan të shpallnin veten fitues. Presidenti aktual Filip Vujanović deklaroi rezultatet e partisë së tij, sa i ka fituar 51% të votave, ndërsa sfiduesi Mio Drag Lekić 48.7%. Ndërsa nga ana tjetër Fronti Demokratik i Lekić pohoi se kandidati i tij është fitues. Vujanović kërkoi një mandat tjetër 5 vjeçar në krye të vendit. Pjesëmarrja në votime ishte rreth 64%. Zgjedhjet presidenciale janë të parat që hapin një vit elektoral pasi në tetor malazezët votojnë për parlamentin dhe qeverinë e re dhe bëhet fjalë për një test prove përballë nga dalësimit ekonomik dhe akuzave të vazhdueshme për korrupsion ndaj zyrtarëve në pushtet. Vujanović premtoi se do t'i kushtoj mandatin e ardhshëm zhvillimit ekonomik dhe integrimit europian të vendit. Zgjedhjet u monitoruan nga OSBE dhe Asamblea Parlamentare e Këshillit Evropës, që do t'i japin edhe vlerësimet për ecurinë e tyre.